Ndrajsh do ushtaraku është një ditë të jetë general. Puna me pasion të çon gjithmonë drejt suksesit. Sot ka qenë dita ime e parë me yjet që ju shikoni. Në jetë dhe në punë, generalja e parë me dyje ushtrisë shqiptare mbetet e udhëhequr nga fjalët e Napoleon Bonapartit. Manusha Qesheu nuk mund të jetë më tepër krenare se sa sot. Është dita e parë e punës me gradën general major. Grada është ëndra dhe karriera e çdo ushtaraku. Është shumë e vështirë, me thënë të vërtetën, por me guxim, përkushtim, punë, vendosshmëri, i arrin gjithmonë objektivat e tua. E para grua në historinë 109 vjeçare të ushtrisë shqiptare mban bisupes paleta të rënda. Zvendës shefi e shtabit të përgjithshëm, gradën madhore ja dedikon pikërisht forcave të armatosura, por edhe forcës së saj të pasionit. Të jesh grua në uniformë është privileg, është nderë, por është dhe sakrificë. Ju nuk e besoni që unë nuk kam ardhë vetëm këtu. Unë kam ardhë nga mbështetja e kolegëve të mi, nga mirëbesimi që më kanë dhënë në vite. Karriera e saj në forcat armatosura ka nisur para 3 dekadash. Sot ka hapur një epokë, ka shkrirë kufit dhe ka bërë që çdo vajzë dhe grua me uniformë të ndrojë majën e karrierës. Gjithçka mund të arrihet sipas saj me punë dhe pasion. Dëshira e saj është që 4 gra kolonele të ndjekin hapin e saj. Ne kemi 4 kolonele, uroj me shpirt që të ketë sa më shumë gra me grada të larta. Propozimi parë për general brigade ishte nga ish ministrja e mbrojtjes, zonja Mimi Kodheli. Dhe propozimin e dytë e bëri përsëri një zonjë nderuar, ministrja jashtme sot. Nën e dy fëmijëve, generale Sheu, thot se mbështetja e familjes ka qenë thelbësore për suksesin e deritanishëm në karrierë. Gjërat nuk i bën dot vetën, po nuk patë mbështetjen e familjes. Më than përgatitur mirë shpirtërisht, se është përgjegjësi shumë e madhe, ta mbash me nder dhe kjo ka qenë urimi idealit tim. Hapi nuk do ta ndali deri te grada tjetër e radhës, edhe pse modeste në përgjigje thot se grada general lejtnant është më e vështira për tu arritur nga një ushtara karriera. Sinqerisht, është herët për të folur për atë. Janë dhe ca gjëra që neve janë mosha, janë shumë kriteret të tjera. Me një karrierë të spikatur, general majore Manusha Qesheu ka qenë pjesëmarrëse në disa stërvitje të NATO-s, po ashtu, aktiviste dhe drejtuese nismave në ndihmë të grave ushtarake dhe civile të forcave të armatosura në vend dhe rajon.